Deklarata e Albës në Big Brother Kosova hapi një debat të fortë dhe të ndjeshëm që shkon përtej mureve të shtëpisë dhe prek realitetet sociale për të cilat rrallë flitet hapur. Ajo tha se ka gra që vinë nga rrethet e vogla në qytete të mëdha si Tirana dhe Prishtina, me synimin për ta bërë lekun shpejt dhe se disa prej tyre zgjedhin kënaqësinë si mjet për përfitim financiar, sidomos në rrethana ku ka burra që vinë nga jashtë për periudha të shkurtra dhe kërkojnë kontakte. Këto fjalë shkaktuan reagime të menjëhershme, sepse prekën disa tema shumë të ndjeshme njëkohësisht: migrimin e brendshëm, varfërinë, pabarazitë ekonomike, moralin shoqëror dhe mënyrën se si shoqëria i gjykon gratë. Për disa, deklarata e Albës ishte e drejtë për drejtë dhe reale, për të tjerë ishte përgjithësuese dhe e padrejtë. Është e vërtetë që shumë vajza dhe gra largohen nga rrethet e vogla për të kërkuar një jetë më të mirë në qytetet e mëdha. Tirana dhe Prishtina shpesh shihen si vende mundësish, lirie dhe shprese ekonomike. Por rruga drejt këtyre mundësive nuk është e njëjtë për të gjithë. Disa përballen me mungesë arsimimi, mbështetje familjare apo rrjete sociale, dhe kjo i shtyn drejt zgjedhjeve të vështira. Ajo që e bën deklaratën e Albës kaq polemike është mënyra si ajo u artikulua. Kur thuhet se zgjedhin kënaqësinë për të bërë lek, rrezikohet që një realitet kompleks të reduktohet në një stereotip që i vendos të gjitha gratë në të njëjtin kosh. Dhe kjo është pikërisht ajo që shumë gra e kundërshtuan, jo ekzistencën e fenomenit, por përgjithësimin dhe etiketimin. Nga ana tjetër, Alba ngriti edhe një aspekt tjetër që shpesh anashkalohet: rolin e meshkujve që vinë nga jashtë për periudha të shkurtra dhe që kërkojnë marrëdhënie të shpejta, pa përgjegjësi afatgjallë. Ky dimension e zhvendos debatin nga çfarë bëjnë gratë te dinamika e kërkesës dhe ofertës në një shoqëri me pabarazi ekonomike. Sepse asnjë fenomen nuk ekziston i vetëm, ai ushqehet nga të dyja palët. Big Brother Kos.